Mirë, rikthehemi sërish me të tjera materiale që ne kemi përgatitur, apo jo Ronaldo? Ronaldo, ti emrin e ke, do më thënë ti ke emrin e një futbolisti shumë të shquar, që gjysma e botës, ose më tepër se gjysma e botës, e dashurojnë, e duan. Ti si e me futbolin? Me futbolin, tani herën e parë që kam luajtur futboll në jetën time, theva krahun. Okej. Ndërsa herën e parë që pash futboll në jetën time, luante Serbia me kombëtaren ton dhe ndodhi ai sherr i madh kështu me dronin me gjëra. Në vitin 2014 nduket. Nuk më kujtohet tamam tamam viti. Ai vogël je Ronald. Tani, unë di që je qep këmba këmbës një futbolistit kombëtares të Kosovës, por që luan edhe me një skuadër gjermane. Do më thënë e pe këtu në ambjente të folis, këmba këmbës, të pranojmë deri në fund të bindë. Unë e bërë atimen e mora në intervjisa, e është Milot Rashisa, një prej emrave më të lëkuar momentalisht në tregun kombëtar dhe ndërkombëtar. Madje çunat janë sy e vesh për të mësuar, për shkak të disa lajmeve që kanë dalë së fundi për lëvizje, merkatoje, siç është merkato televizive që ndrohen prezantuesi në shtator. Jo vetëm çunat, ka edhe goca që e duan shumë futbollin. Absolutisht, e duan shumë futbollin, por duan edhe një emër si Milot Rashica. Unë intervistova, ishte djalë shumë pozitiv, shumë i thjeshtë, por dha edhe ca deklarata ekskluzive për këtë emision. E ndjekim? E ndjekim dhe me lapse me letër përpara ekranit. Unë jam shumë i lumtur që Oros Verori bashkohet një prej djemve më të talentuar shqiptar, i cili po bën karrierën ndërkombëtare tashmë. Pranë meje është një djalë që ju e doni fort, e ndiqni fort dhe kam vështirësinë që është një prej shembujve që do doni të ndiqni në jetë, të paktën ata që duan të vazhdojnë futbollin, por jo vetëm. Më kam takuar këto ditë në jug, shumë djalë pozitiv, i thjesht, edhe pse me karrierën ndërkombëtare, siç përmenda, në Ora Verore. Milot Rashisa, përshëndetje, si je? Përshëndetje, faleminderit. Më thuaj një herë se së fundmi ke ardhur në Kosovë bashkë me djalin 2 muajsh, vetëm 2 muajsh që ka ardhur në jetë, e para urimi një herë. Faleminderit. Për të voglin Tian. Më thuaj se kam pritur familjarët në Kosovë, ardhjen e djalit tashmë që të shohin ty baba, ardhjen e nipit të tyre. Fisi atje dhe si ka qenë feedbacku i miqve kosovar dhe jo vetëm aty pranë. Po, edhe për mua ka qenë ndjen shumë e veçantë, më rikthyen në vendlindje për herë të parë me djalin edhe me taku me një pjesë të madhe të familjes që jetojnë në Kosovë. Prind kanë qëndruar me neve gjatë gjithë kësaj karantine dhe kanë qenë atje në ditët e para kur ka lindë djali, po dëshira ka qenë shumë e madhe që me taku edhe me pjesën tjetër edhe ata e kanë prit me padurim. Edhe pse nuk është preferu shumë që me udhëtu edhe me lëviz shkaku i virusit, po nuk kena mujt me qëndru pa e pru në vendlindjen e prindve të vetë. Së fundi ke qenë një prej emrave më të lakuar në futbol, si ndjerë këto ditë që njerëzit të kam parë në Kosovë, të kam parë në jug, kur ti poston një foto në jug, bëhet automatikisht lajmë në website-et sportive, por jo vetëm. Më thuaj pak atë feedback-un në njerëzit në rrugë kur të shohin. Po mirë shumë, sidomos Kosovë dhe në Shqipëri, jam gjithmonë i mirëpritur kudo që shkoj, e kam gjithmonë derën hop, edhe njerëz të sillen edhe kanë respekt shumë të madh për mua, po edhe unë për gjithë ata, edhe kjo të bënë mundi shumë mirë, kur i ke njerëz që të dojnë edhe i donë gjithandej, është diçka shumë e veçantë. Për para se të flasim dhe të sjarojmë lajmet që kanë qarkulluar së fundi, për para se të flasim për futbolin, për pasionin tashmë i cili është ndërruar në profesionin tëndë, unë e kam shumë të rëndësishme që në bisedat e mia, në intervistat e mia me të ftuarit të flasim pak për motivim, të flasim pak për frymëzim. Ndoshta do të tregosh modest, por më lejo ta them që njerëzit që na ndjekin nga ekrani shpesh të shohin si shembull, siç më mendi edhe në nisjet e intervistës, më trego pak për ëndrën tënde. Pra, shkurtimisht sfidat që ke hasur, ëndra jote nga fëmijëria dhe deri ku je sot. Ma përshkruaj pak. Po, rrugtimi im deri këtu nuk ka qenë edhe shumë i lehtë, për shkak edhe që unë kam lindë dhe jam rritë në Kosovë dhe nuk i kam pas mundësit dhe kushtet që i kanë tash fëmijët në Kosovë, Shqipëri, e sidomos ata në vendet evropiane. Do më thonë, tash është diçka krejt ndryshe, ka shumë scout huj që vinë edhe shikojnë talentet e rrisin në Kosovë, Shqipëri, edhe klubet shqiptare tash lujnë edhe në garat evropiane, pra është diçka shumë e lehtë, po kohen kur kam dalun e jashtë Kosovës ka qenë shumë e vështirë, sepse edhe kemi qenë t'izolum, do më thonë, sidomos Kosova që
po thuj se nuk ka pas drejt as me lujt ndeshje me kombëtare me shtetet huja dhe ka qenë shumë e vështirë, po para se gjithash unë e kom tregu edhe kom vërtetu që me punë, me vullnet dhe me dashuri shumë të madhe për ëndrat e tua, do më thonë mundesh me mri aty ku... Arrihet gjithka, dëgjojmë shpesh, në herë na duket klishe, por është shumë e rëndësishme. Në fushat të ndryshme, në profesionet të ndryshme, nga njerëz që kanë arritur diku dhe kanë një karierë të sukseshme, nga këngëtarët, për shembull, dëgjojmë që në fillim të tyre mund të kenë dalë me rroba borxh në skenë, nga gazetarë, për shembull, dëgjojmë që nga fillimet e tyre për të lëvizur nga qytetet e tjera në Tiranë, aty ku është edhe tregu më i zhvilluar, ku është dhe zemra e Tiranës, dëgjojmë që mund të kenë ngelur edhe pa bukë në fillimet e tyre të karrierës. Cila është sfida jote më e madhe që ti e hasur në fillimet e tua për të ndjekur ëndrrën? Ato që kur e kujton sot, ndoshta të prek, të emocionon? Unë kom pas pak fatin se kur kam fillu, unë më merë pak me futbol, dhe më thonë edhe familia ka fillu veç me përparu edhe me pas kushtet pak më të mira, po prapë se prapë ka qenë shumë fështirë. Në sfidë emocionale, duke që se është dashur të lëvizësh dhe jashtë? Jo edhe për ata, po për shkak që dy ditë para se më shku në prova tek një ekip gjerman, unë e kom lindu gjurin edhe kom gjel jashtë për afer një vit. Do më thonë, kjo ka qenë që ma ka pamundësu me bo një hap shumë a heret, edhe më ka marrë shumë kohë rehabilitimi dhe gjitha ato, po si shtojnë pas gjithë keqe vjen një e mirë edhe unë e veqë më rikëthuj edhe shumë a i fort, edhe normal këtu sfida që ka i kalon njëre gjatë jetës bojnë edhe matë fort për ato tjera që do të vinë. Është normalisht që pas çdo të keqe vjen një të mirë, e rëndësishme është që njeriu mos të dorëzohet kur ka sfida dhe kur ka gjëra që ndoshta jo gjithmonë ne i kemi ndorë siç kanë të bëjë aksidente vogla me shëndetin. Nëse googlon emrin tënd në Google, ja ditët e fundit, një prej lajmeve që qarkullon dhe gjithë ka një pikë pyetje kur është shumë e madhe në website-e sportive, por jo vetëm, është për transferime në klube të ndryshme për shifra të mëdha. Mund të japim një herë mirë nëse mundemi të kemi privilegjin këtyre thashë themeve për lëvizje, më thuaj ku je dhe ku do të shkosh? Dhe sa të vërtetë janë lajmet që kanë qarkulluar së fundi për lëvizje? Po zakonisht çdo herë që hapet kjo kohë e transferimeve ka zëra për prej skuadrave shumë të ndryshme. Siç është mërkatë e televizionit. Si gjithmonë, çdo vend është e njëjtë. Edhe për momentin unë nuk munda me bë diçka më shumë publike, po jemi në bisedime me shumë skuadra prej vendeve të ndryshme, edhe për momentin nuk ka diçka konkrete ose diçka që unë mundam me bë publike, po tash edhe shkaku i pandemisë është shty edhe afati i transferimeve për një muaj më gjatë, edhe domethënë nuk është pse me nxitu, kemi kohë të mendojmë, për momentin jam pushime, e kom fik edhe telefonin edhe gjitha, po i shijoj këto vendet shumë bukura të Shqipërisë edhe ta shohim çka do ndodh. Po i shijonte, pushimet edhe unë kur e kontaktova për intervistë, ndihemi një privilegjuar sot që një njeri i suksesshëm gjën pak në ditën e tyre, në ditët e veta të pushimeve që të realizojmë një intervistë. Tani unë në skenar intervistave kam dhe një pyetje tjetër, gjithmonë nisur nga qarkullimi që nga zëra që qarkullojnë në Google, që është ka zëra që kërkohesh nga Dortmund dhe Bayern. Kë do zgjidhet dhe sa të vërteta janë? Mos flasim për vërtetësi. E thash që zëra ka pas edhe ka me pas gjithmonë, ato ka interes prej shumë skuadrave, nuk po du me përmend me emra, po normal edhe ato dyja janë dy prej skuadrave më të mira në Gjermani edhe ta shohim se çka do ndodhë. E rëndësishme është që je në rrugën e duhur dhe je mirë dhe që ka oferta dhe që ti je i lumtur këtë kohë. Në qovë se do të jepi mundësia të luaj me një prej sulmueze më të mirë të viteve të fundit, këtë do zgjidhet kishe për balë në sfit? Ka shumë lojtarë që kësha pas dëshirë me lujt kunder tyre, po ndoshta kësha zgjidhë dhe Cristiano Ronaldon. Jo mua, do. është një prej lojtarëve më të mirë në botë dhe te aj mund është me vrejtë dhe me poqë, me punë dhe me vullnet të arrijet gjithë shka. Gjithmonë ka pasur për pak kënaqësi nga largimi jot nga kombëtarja shqiptare kundrejt asaj të Kosovës. Pse erdhi ky vendim dhe të ka bërë krenar kjo lëvizje? E kam thonë edhe më herët që vendimi për miu bashku Kosovës nuk ka qenë një vendim kundër Shqipërisë, ka qenë diçka më shumë që mi ndihmu Kosovës, pasi që Kosova ka qenë hapat e parë të zhvillimit si kombëtare edhe
është dosh, mos them gjithë, po shumica e lojtarëve që luajmë jashtë, kthehemi edhe të bëhemi bashkë të ndihmojmë Kosovën. Edhe unë e thash më herët që unë jam lindë dhe jam rritë Kosovë dhe besoj që ja kam pas borx Kosovës. Edhe nëse unë që jam lindë dhe jam rritë në Kosovë nuk do të isha kthy, besoj që kush tjetër do kishte më ardhur. Por ajo është një prej vendimeve më të mira për mua që e kam marrë ndonjëherë dhe shpresoj me vazhdu kështu. Më pëlqen energjia pozitive e Miloti, si ngafore që është. Ti e di që kryeministri jonë është ngafore, besoja? Jo, më tregove ti më herët se nuk e kam ditë. Duket se Kosova mund t'jetë afër finalizimit të ëndrrës së saj për në Europian. Kemi shanca shumë të mira, kemi para vetes dy ndeshje shumë të rëndësishme. Besoj që kemi cilësinë, jemi një grup shumë i mirë lojtarëve, kalojmë shumë mirë përveç anës në futboll edhe jashtë futbollit kalojmë shumë mirë, kemi një grup mirë, tifozët janë të jashtëzakonshëm që na përkrojnë çdo ndeshje edhe shpresoj që ta bëjmë ëndrrën e çdo shqiptari realitet. Ne urojmë me shpirt dhe absolutisht asgjë nuk është e pamundur. Gjithashtu të sjarrim dhe një zë të fundit që ka qarkulluar dhe e mbyllim për këtë sjarrimin e thashë themeve. Thuhet se ke pasur ofertë nga Milan dhe e ke refuzuar. Sa vërtet është? Jo, unë nuk e kam refuzuar asnjë skuadër. Do të thonë jena e thashë dhe më herët bisedime me gjitha skuadrat edhe në fund do ta marrim vendimin më të mirë të mundshëm për mua, atë ku unë edhe stafi jam agjenti edhe këta e cilësojnë as si një hap shumë duhur për mua. Okej, i sëruam të gjitha, edhe unë them përpara se ta mbyllim të flasim pak atë që përmenda në fillim, ndjesinë e të qenurit baba. Na përshkruaj pak fare djalin e vogël. Po, si është ai të pak në këto dy muaj? Çfarë ke arritur të kuptosh momenti i parë kur e more në krah? Në ndjenjë jashtëzakonisht e mirë, unë i du shumë fëmijët dhe kam shumë nipa dhe mbesa. Ti kesh me jetë? Po, faleminderit inshallah të gjithë. Edhe tash kur e kam djalin tim është diçka jashtëzakonisht tjetër, domethënë e shef jetën pak më ndryshe, e shef me një sy më ndryshe dhe pas çdo ditë të lodhshme me futboll edhe me stres kur shkon në shtëpi dhe e shef ato e kap në dorë është diçka që të bën mi harru të gjitha. Fëmia që nga lindja deri në rritje derisa të bëhet disa vjeç ndryshon tiparet edhe ndoshta jo gjithmonë e kuptojmë se kujt i ngjan më shumë, por në këto dy muaj të ngjan pak më shumë ty apo pak më shumë bashortes. Po ndryshojnë fëmijët zakonisht gjatë rritjes ndryshojnë shumë, po shumica e njerëzve që po shohin po thonë që ngjan mu, kështu. Po edhe nëse i ngjan edhe nonës nuk besoj që do të jetë keq. Fëmia e dyve të ketë jetë të gjatë dhe të lumtur. Për para se ta mbyllim, më trego pak si do të vazhdoj vera për ty, duke qenë se këto ditë ke vizituar jugun, më thua njerë si do duket jugu pas një rikthimi dhe si do të vazhdoj vera për Milotin. Unë zakonisht këto vitet e fundit një pjesë të mirë të pushimit e kaloj gjithmonë edhe në Shqipëri, edhe jam ja zakonisht i knaqër, shqyqër zotit kemi edhe na vende shumë të mira me shumë bukuri, edhe vera, shpresoj mas pari me kalu këtë virus se na iku vera të ikna prej virusit edhe shpresoj me iku gjithë viti ashtu. Shpresoj me përfundu sa më shpejt kjo edhe gjithçka më u kthy normales edhe gjithë me pas një jetë lumtur. Unë të falenderoj shumë që ishe në program, por më lejo të kërkoj edhe diçka të fundit. Kamera aty është e gjitha për jotja, është e gjitha jotja. Njerëzit të rinj që kanë ëndër futbollin, dhe jo vetëm, sepse shpesh shohim të rinj që kanë ëndra, por për një arsye apo një tjetër mbesin aty, përfundojnë në një sep të një kompanie, përfundojnë në një punë të rëndomt, nuk ka asgjë të keqe. Unë jam parimisht që njeriu gjithmonë duhet të ndjekë ëndra të realizohen apo jo në fund të ditës. Përpara se të mbyllim, kamera është e gjitha për ty. Po e thash edhe më herët, kështu që besoj që me punë edhe kur ki vullnet edhe dëshirë me arrit diçka të madhe, duhesh me ndjek ëndrat tua edhe me vazhdu me ëndru edhe me punë edhe vullnet edhe dashuri arrijnë gjitha. Mbi të gjitha dhe me dashuri. Të falenderoj, verë të mbarë dhe të pafsh të shohim sa më lartë. Faleminderit edhe njëherë që ishin në program. Faleminderit shumë edhe juve. A
Mirë, rikthehemi sërish. Ronaldo, nuk të dëgjova sot flisje për banajerën. Po sepse ëmbëlsira është gjithmonë për në fund, siç është banajera, një prej partnerëve tanë në transmetim. Ku... Prej 25 vitesh në treg, një biznes familjar mjaft i suksesshëm, por ndalemi tek bananet, gjithë grupmosha duhet ta konsumojnë, aq më tepër kur bëhet fjalë për banajerën. Siç është një produkt i freskët dhe ne do e themi deri në fund të emisionit këtë, 25 vite në treg, sepse jetëgjatësia tregon besueshmëri. Përpara se ta mbyllim, më lejo të pi pak ujë glina, ujin tim të preferuar, me edhe gaz, nga mëngjesi deri në darkë dhe ti springun. Mbyll Albanat që e pak ujin, se s'kemi më gjë për të transmetuar. Okej, shihemi nesër.